Po, po, vështre, mirë, mirë, mirë po, të në vështre. Ku që pat bre emrin qaj? Diçka mërin. Morena Premium, po. Po, pej sove dhëtë me shku ati e mëre, unë zdi. Po, aki, mdo këta, aki lejeti, aki kërë. Po, mëre, pse? Jo, veç ta shiki kjer me shku atje dikon kanë tetë janë nisë neja, zakonisht kanë tetë janë nisë, nuk të farë. Jo, Qashtu? tanët. Ta shqyshti ki, qyshti ki punë të malësore. Po, mërë, vesh, dhëtë me caktu ditën. O, gjithë qysh, ma shumë të premë të po botë fërët, dhe këtu është një farveni të liçeni thirrë bambu, zdia keni. Shumë është vani fort, shumë po... Basni në për lokale, krejt zhurëm. A e kon të liçeni në herë Mitrovicë? Ja, të liqin i baklavës, të liqin i dukazinir, jam ko. E, Mitrovicë, hajde të liçeni, është një farveni bambu të merrosh, shumë fort botë, i denë se ki. Animi. Hej, malësora, respekt e faleminderit, a? A, respekt e adhe për ti. Ciao. Te follow të abonë, ndash mu ma kësui këse, ma mos ndash respekt për ty, mu së lëllë. Hej, se kam e urdhë e që atje, zdi ku the. Ku, atje, po, kur dush, vëllaj, heç kur farë problemi s'ka. Faleminderit shumë. Hej, mu së lëllë, tëngë. Edhe ti. Me gjithë na jo, qiko hotel atje, në Lqin. Ha gjoma, kush ko hotel në Lqin, vija dhe atje. Oj, më sore, qa bone, më Sen, Marcel. Aje lodha, kënë zetë. Hë. Si qesh. Të qesh, më Va, po kesh. E, ajte ma gjithë një nusë, rëpëse këna me të pa nusë, me të më ngurbet, vetëm vetë. Pa si thuj, më lësore, një djallë kuksiani, rëpë mes me gjithë nusë, për respekt, rëpë. Pa mu i. Aloj, qëre. Që i ke ilegali, dhe të buna, mjoftim duke t'kja. Oj, buna, ku mjefti mu me? Pazor t'kejvra. Ma po A kom dal t'kejvra. mu shite una? E kështë i godishin. Po s'kena as gulltisht, dhe i ratë e s'kam, të jalarë. Do një gjithë të ri. E malësore, të të shë me shkuar njësë në Budva, kam një shok una, ama jo në Ulqin. Jo, në Ulqin, veç, këtë të kam e shku pushime. Po shkon Budva, disa mire, rap, jam konu në të një të tre. Jo, veç. Që a thu, me Budva në nuk, Budva Unë nuk... jam si ajt jo litrosh. Jo, valoj, veç këtë, veç E, në. po vushtrina e kje larkëti se kam një dhandrë në vushtri una, ane. Qa me botashe? E, si për mene para së vushtrinë, vushtrinë e kam një dhëndër, këtë janë shumë njërës të fort ato, njërës të mija. Më të vërtetë, zë bëjshë ka. Anemia. Jam konë vushtrinë, unë shumë herë. Po së në gjitha një nusë, kam qëfë me marë një nusë a Kosovë, edhe dhe të me ma gjithë të malësore, për zonë. Valoj, unë sun për gjoj i drizë dhe le ty. Kusha i drizi? Gjithë valoj jem. Po ti a thaj ku mërtu vlajnë mëjë. Oh, njo, martu pa edhe njo. Oh, sa të Po mirë, zatim, oh, kë. po sem të thonë me ma gjithë nesër se zbanë, në ku të dalë në faka, mu interesu. Ja, me ko që, me konë që mujna me gjithë nesër, E, se nesër, po vina nesër. shumë të me gjithë Kam respekt e mërësore për ti për zotë në madhe gotë se mirë.
Po vetëm... Njim dhe fmi e aran, jina ratu, njo mas njo. Po vetëm një nuse me ma gjithë edhe atëherë ta mane kishë nga bo. U bësi jam, shko futja gjom, shi e ondren. Shi e ondren dhe të qëtë sotë sa njo. Shi e ondren, me si më shenjit. Po këto në disa gocat vjekin ty për zotin, a vjen në janë nuse në kusë bërë, ose në anglisë, ku të dëni? E i ka unë me fletë. Mire me kësorë respektur i zotin. Da, natën e mirë. Se që jeshtë mirë? O po kishë me një komend me fotën e kozakit. Da, marim fotët që e kozak, ishe me goj hapët. Hajt, njëmi. Hajt, qau, my sorry, natën e mirë. Natën e mirë. Selam aleikum. Aleikum selam. Shabur, si t'ka? Mi vande. Mi, da në shqyqyv. Si kalon? Mi, jo. Do një gjithë të rejë. Najsem të rejë? Halo. O prish bësh një ku. Në gjohë mirë, këta një gjohë? Po, po, ndëgjohë është. Si kam ti mërdojë? Mirë, mirë me të e, të të e? Qabonë. Se në në të? Në ndërët. Që loj që të ratë pashtë dhe së që i të bërë. Që e mërë për në kamire? U përshëndetje, Malsura. Përshëndetje edhe për kejt... Përshëndetje edhe për kejt komentusit, qysh? Mes një gjerë. Se prita me fëllëti me zotanin. Po njerë, dhe shtam jo përshëndetet, ta na abudim. O, ku më kanë të rrëbë dërmica. E shtasha, vishti veti komentu se njerë apo një zoni kështu mirë, jo si papro. A për një një njës? Vishti le të kalzojnë. Do më thonë pëndihet mirë, ha? Oke. Që ki bërë që? Kajt, janë të të të. Kajt, në regullë. Malsore, a shkojmë me pyjtë në i sante?